është raportuar për një ngjarje teje të rënë që dyshohet të ketë ndodhur në fshatin Malësieri në Prizren, ku një fëmijë 8 vjeçar është dhunuar seksualisht. Burimet e sinjalit brenda prokurorisë bëjnë të ditur se personi që dyshohet se e ka kryer aktin mizor është personi me inicialet EH 20 vjeçar. Sipas informacioneve të para, rastin tronditës e ka denoncuar babai i djalit, i cili ka njoftuar se ka pranuar pamje të aktit të tmerrshëm përmes telefonit. Bazuar në dëshmin e tij, dyshuari ka filmuar aktin e dhunimit dhe të njëjtën video më pas ja ka dërguar në rrjete sociale. Si rezultat i denoncimit, njësit policore kanë arritur që të arrestojnë të dyshuarin, i cili është shoqëruar në stacion policor për intervistim. Pas përfundimit të procedurave policore, prokurori i shtetit ka nxjerr aktvendim që të dyshuarit i caktohet masa e ndalimit policor dhe i njëjti do të hetohet në ndyshimet për kryerjen e veprës penale dhunim.